Mirena Kumbaro bashkë me Raqin e Korçës tu mjell pemën nga Vëskapoja. Aksion! Po pse më shumë mjellet pema, Raqe? E po s'na ka në rast njërë tjetër të mbjellim, ministre. Po ti ke banë në kota më rozës, ka pra ti jëfë qëte? Po ja, shë duke të në qiju. Po ku ke një kap në e lëpajt me dorë, Juri? Juk e në që një strim që djetë. E po ta një qarë të bëjmë në... Mirella shifë qikë vërdalë dhe folë për dhe unë kotë. Pame që është në toka këto kalëzat. I huci, është shumë e zi, kemi ashtu pra dhe kusë është pa pshim. Pa, marrë veshë, marrë. Puqë është pa pshim, që është ujë u është pa. Po, kape në qikë atë filizin? Ujë u është atë gore, këta është tuarë shkue. Boni si kërë është... I keni banë një milion në këne ju? Ujë është një milion atë një 10-15 copë. Ja pa, mjë avash, avash. Okej, mjafton, stop.